Përshëndetje të nderuar miqtë e mi, përshëndetje të dashur ndjekës, zonja dhe zotrinj. Ja ku po ritakohemi sërish me mua Tirona Lilin për të ndarë me ju në fakt komentet, analizat dhe ngjarjet më të fundit. Shpesh më drejtojnë pyetjen se Tiranë si e shikon marrëdhënien e Bujakës edhe Mimozës. A mendon që në fakt do të ketë një marrëdhënie kundër drejt tyre, a mendon që do të ketë një afrimitet, a mendon që do të ketë një shoqëri mes tyre? Kjo është një pyetje që në fakt unë gjithmonë kam dashur të jap një përgjigje. Tani duke e parë sinqeritetin të djalit në fjalë, domethënë të Bujakës, unë mendoj që nga ana e Bujakës në asnjë mënyrë nuk do të shkatërrohet një shoqëri të cilën Bujaka e ka ndërtuar me shumë emocion dhe me shumë dashuri. Ju e dini shumë bukur që Bujaka kishte një afrimitet të jashtëzakonshëm me Mimozën dhe mendoj që këtë shoqërinë e ndërtuan me shumë pasion me njëri tjetrin dhe në asnjë mënyrë kjo shoqëri nuk e besoj që do të shkatërrohet. Tani, pse nuk ka patur një afrimitet të tyre, pse nuk është postuar asnjë fotografi në rrjetet sociale, të paktën as nga parti në fakt që u bë nuk kishte asnjë foto mes Mimozës edhe Bujakës. Unë mendoj që njëherë fillimisht Mimoza ka qenë tepër e ngarkuar emocionalisht dhe normal ato kanë shkuar për të festuar. Tani a ka hatërmbetje? Hatërmbetje besoj që ka, sepse Mimoza ja ktheu pak shpinën Bujakës, por mendoj që në ditët në vazhdim, në kohën në vazhdim, vetë dyshja që në fakt janë krijuar, mendoj që do ta gjejnë atë qetësinë dhe atë paqen dhe do të kenë një lloj mirëkuptimi dhe një lloj lumturie mes njëri tjetrit. Por që do të ketë hidhërim mes Mimozës edhe Bujakës, këtë gjë me thënë të drejtën nuk e besoj dhe nuk më duket si gjë që Mimoza, një grua aq e zgjuar, do me thënë të mban hidhërime inate apo mlefe me fermerët brenda. Përkundrazi, do me thënë e shoh një Mimozë e cila është e përgatitur për të patur çaste shumë të bukura me fermerët, por edhe me miqtë të saj të afër që Mimoza i takoi dhe do me thënë e ndan një moment shumë të ëmbël dhe një afrimitet shumë të madh në jetën e tyre.